Shumë popuj tjerë, siç është puna me vendasit e Amerikës Latine, nga paganizmi, nga politeizmi e kanë pranuar katolicizmin e pushtuesit spanjoll. Mirëpo sot janë krishterë krenar, në disa vende prej tyre madje fe zyrtare është katolicizmi, edhe e pranojnë ashtu siç është. Nuk e akuzojnë Spanjën. As nuk e akuzojnë Spanjën, as nuk bëjnë thirrje për kthim në fenë të parëve, as nuk është ndonjë kontroverzë aq e madhe vazhdimisht të ndërlidhje me si e kanë pranuar religionin të parët tanë, a ka qenë me vullnet a me dhunë, ka qenë, ka shkuar dhe kjo është realiteti i tashëm. Ndërkaq sërish tek diskursi publik shqiptar përmendëm thon feja e pushtuesit, thua ti se Bizanti ose Perandëria Romake nuk pas kanë qenë pushtues të shqiptarëve. Realiteti është se ashtu bënin të gjithë, edhe ashtu shpesh ka ndodhë, populli i nënshtruar ka marrë disa tipare nga pushtuesi, përfshirë edhe religionin. Dhe kështu ka qenë realiteti dhe ashtu si kanë rrjedh gjërat, njerëzit më nuk shkojnë kundër realitetit që ka ndodhur.